zhuar. Në zonën e Laplakës dhe në Kodër Kamës, një mendë sociale ofron vakt ushqimi falas për të varfrit, të pastrehët dhe personat me aftësi të kufizuara. Bashkia Tiranës ka rehabilituar ambientet e kësaj mendse dhe riaktivizuar shërbimet e saj psikosociale. Për ata që kanë fëmijë me aftësi të kufizuar, kanë gjetur në shërbimin e Bashkisë Tiranës, një qendër ku jo vetëm shërbet një vakt i ngrohtë çdo ditë, po ka shërbime të terapisë, ka shërbime psikosociale, edhe besoj që ajo që na dallon nga qytetet e tjera, nuk besoj që është asfalti, ndërtimet edhe infrastruktura, ajo që na dallon është njerëzilloku. Dhe fakti që ne bëjmë për njëri tjetrin, e fakti që rrëzohemi dhe ngrihemi bashkë. Ne do të vazhdojmë me këtë skemë të mendësave sociale edhe në disa zona tjera të Tiranës, për të siguruar që në një qytet mirë, edhe në një qytet solidar, askush nuk gdhiet ose ngryset pa një vakt të ngrohtë. Në qendër marrin kujdes dhe ushqim rreth 300 persona. Shërbejnë një sa prej 15 vetash, si psikolog, punonjë social, fizioterapist, terapist dhe staf mbështetës, duke ofruar terapi zhvillimi, këshillimi dhe asistencë sociale. Ushqimi dhe ofrimi shërbimeve bëhet mënyrë vullnetare nga qytetarët e Tiranës, biznesmen, ndërsa investimet në godin nga Bashkia e Tiranës dhe donator të huaj.